Çështjes palestinëse. Ofrua që të ishte një ndërmjetës në këtë zgjidhje. Nuk të ishte lideri i duhur për të bërë këtë zgjidhje, ndoshta edhe me qëndrimet e tij të drejtanishme. E që janë qëndrime në forma nga që ambiguiteti që kalojnë nga një qëndrime radikale me përmbajtje të dyave, po, si nga ana tjetër Rusinë dhe Ukrainën. Po, është në natyrën e tij, pra është në natyrën e tij ka qëndrime që duken si eklektike që lëvizin pluskojnë nga një pikë e një boshti të tjetra, por që janë mishërimi ose reflektimi i formimit kompleks të vetë Erdoganit, si njëri me bindje fetare, pasaj si një lojtar pragmatik i fushës madhe gjeopolitikës ndërkombëtare, po Erdoani nuk do të ishte mediator i përshtatshëm. Mediator i përshtatshëm do të ishin Shtetet Bashkuara që kanë, ose Katari janë... Jo, një nga vendet, unë mendoj se Katari Shtetet Bashkuara dihet se çfarë qëndrimi ka. Po patjetër, jo, po Shtetet Bashkuara janë gjendjet ti diktojnë dhe Izraelit disa qëndrime. Po, një nga lindja e mesit. Katari është përdorur nga drejtori CIA-s Burns dhe drejtori Mossadit David Barnea për të negociuar lirimin e pengjeve, lirimi i pengjeve do të cilë dhe në një lloj tensionimi të menjëhershëm të situatës dhe premisën për negociata, kurse përsa i përket një plan i madhor, do të ishin Shtetet Bashkuara që do ta dirigjonin sërish diplomacia amerikane, e cila përfaqëson dhe tezën e ekzistencës së dy shteteve, Izraelit edhe shtetit palestinez, po jo ekstremist, do të thënë me përmbajtje nacionaliste dhe islamike, por sekularist.